اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Thuaj, a janë të barabartë ata që dinë me ata që nuk dinë? Mësim marrin vetëse njerëzit që mendojnë. Kemi një kapitull i cili fletë për vlerën e dijes, vlerën e nxënjes së dijes dhe të përhapjes së saj. Dihet që Allahu i Lartësuar nuk e ka bërë të barabartë të diturit me të paditurit. Ata që dinë kanë një grad më të lartë tek Allahu i Lartësuar se sa ata që nuk dinë. Prandaj besimtari duhet bëhet për njerëzve të ditur. Duhet që të pajiset me dije në mënyrë që të marrë vlerën dhe shpërblimin e madh të dijes. Në një ajet tjetër në Kur'an, Zoti i Madhërisht ka përmendur se njerëzit që kanë frikë Zotin janë dietarët ose janë njerëzit e ditur. Zoti thotë: "Inna ma yakhsha Allahu min 'ibadihi al-ulama." Vërtet, Allahun e kanë frikë prej robërve të tij të diturit. Njerëzit e ditur e kanë frikë Zotin. Ndërsa ata që nuk janë të ditur, nuk kanë frikë Zotin e Madhërisht. Që do thotë se sa më shumë dije të ketë njeriu, aq më shumë frikë do të ketë prej Zotit të Madhërisht. E në qoftë se nuk ka fare dije, nuk ka as pak dije, ose ka fare pak, ai mund ta ketë shumë pak frikë Zotin e Madhërisht. Kuptohet që kur njeriu njeh Zotin, njeh madhrinë e Zotit, veprat e Allahut, njeh ditën e gjykimit, jetën pas vdekjes, xhenetin dhe xhehenemin, do ta ketë frikë Zotin. Ndërsa kur nuk i njeh këto gjëra, nuk e ka frikë Zotin e madhrishëm. Por ka edhe njerëz që mund të marrin një farë dije dhe nuk i friksohen Zotit. Këta njerëz nuk e njohin madhrinë e Zotit, nuk e njohin fuqinë e Zotit. Dhe dije e tyre faktikisht nuk është dije frytëdhënëse, se dije e vërtet është ajo që të bën të frikësorë Zotit. Prandaj dikush nga të parët e tij ummeti ka thënë, dija është ajo që të bën të frikësohesh Zotit. Allahu i Lartësuar në Kur'an i jep urdhër Muhammedit alayhi salatu wassalam për të lutur për më shumë dije. Duke thënë, kul rabbi zidni ilma, thuaj, o Zotim, më shto dijen. Kjo është lutja e vetme ku urdhërohet profetit sallallahu alaihi wasallam, që pra është ajeti vetëm në Kur'an ku profetit sallallahu alaihi wasallam urdhërohet për të bërë lutje për më shumë dije. Dhe në fakt nuk kemi ndonjë ajet tjetër në Kur'an për të lutur për më shumë pasuri apo për më shumë pushtet apo për më shumë dynja apo për më shumë pollëk, por gjëja e vetme për cilën ajeti Kuranit urdhëron që të kërkojmë të pritës është dija. Se dija është gjëja më e mirë që mund të kërkojmë. Sa më shumë dije të kesh, aq më mirë është. Prandaj thuaj shpesh, Rabbi zidni ilma, Zoti im, më shto dijen. Muawija ibn Abi Sufyan radiallahu anhu të regon se Muhammedi a.s. ka thënë, men yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fid din. Kur Allahu i Lartësuar dëshiron të mirën për njëri, ja mundson atij që të kuptojë fen. Pra nëse Zoti i Madhërisht do të mirën për ty, ta mundson që të kuptosh fen. Pra është një mirësi e madhe që njeriu të ketë dijeni fetare, që njeriu të kuptojë siç duhet fen. Dy gjërat për cilat njeriu mund ta kesh zili, aleikum salam, por një zili e lavdërueshme, janë dija dhe pasurie që shpenzohet në rrugën e khajrit. Profetis sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmiton Abdullah ibn Amr, ibn Umar radiallahu anhu ka thënë, ose Abdullah ibn Mesud radiallahu anhu thot, la hasada illa fi thnetejni, rajulun atahu Allahu el Kur'ane fa hua jakumu bihi ana el lejli wa atrafen nahar, wa rajulun atahu Allahu malen fa sallatahu ala heleketihi fil khajr. Nuk ka smirë të lavdrueshme vetëse në dy gjëra. E para është të kesh zili një person që Zoti i ka dhënë Kur'anin,
pra që ka memorizuar Kur'an në madrishëm, i cili e lexon Kur'anin natën dhe punon me Kur'anin ditën. Në qovë se du të kërë zili këtë person, duke dash që edhe ti të bërë si puna e ti, ta mësosh Kur'anin për mendër, sikur se e ka mësuar dhe aji, dhe ta vesh në zbatim Kur'anin, sikur se dhe aji punon me Kur'anin në madrishëm, por pa dëshiruar që ati t'i zhduket, apo t'i ikë kjo e mirë që e ka dhenë Allahu lartësuar, kjo nuk ka në gjë, nuk është në gjë e keqe, është gjë e mirë, është gjë e lavdrueshme. Edhe gjithashtu në qovë se vëren një person të cilit Zoti madhërishëm i ka dhenë pasuri, dhe ja ka mundësuar që ta shpenzoj pasurin në halal, dhe për t'u bërë mirë njërzve, edhe kjo është gjë e lavdrueshme, është gjë e mirë. Dhe në qoftë të se do të kërë zili që të bëherë si një personit t'il, por duke mos dëshiruar që ati t'i ikin të mire që ka dhenë Zotë i madhërishëm, kjo është gjaj lafdrushme. Ashtë gjaj e mirë. Atëhere, vërtet është për të patur zili një njëri që ka marrë dije, që punon me dije dhe që e përhap dije. Si pas këti hadithi profetit sallallahu alaihi wasallam. Po përse është për ta patur zili një person që ka dije, që punon me dijen dhe që e përhap dijen? Sepse dija është një gjë shumë e çmuar, është gjë madhështore, është shumë e shtrenjtë, ka një vlerë shumë të madhe, dhe shpërblimin që marrin njerëzit e ditur, të pajisurit me dije dhe ftuesit në dijen e saktë, është shumë i madh tek Allahu i lartësuar. Hadithi tjetër që ka përmendur autori është një hadith që transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, ku Muhammedi alayhi salatu wassalam thot: "Idha mata ibn Adam inqata 'amaluhu illa min ihda thalath." Kur vdes biri i Ademit, i ndërpriten të gjitha punët me përjashtim të tre veprave. E para është sadakaja rrjedhëse. E dyta është dija prej së cilës përfitohet edhe pas vdekjes së njeriu. Pra dikush u ka mësuar hajrin, u ka mësuar dijen të tjerëve dhe ndikimi i dijes së tij përhapet edhe pas vdekjes së tij. Se për shembull nxënësit e tij u përhapin dijen të tjerëve, u mësojnë të tjerëve edhe pas vdekjes së tij. Dhe të gjithë njerëzit që përfitojnë prej dijes, qoftë gjatë jetës së mësuesit apo pas vdekjes së tij, do të shkruhet shpërblim. Do të shkruhet në fletushkën e të mirave të tij në ditën e gjykimit. Dhe e treta, thot profeti sallallahu alajhi wasallam, fëmia i mirë i cili bën lutje për prindin e tij. Janë tri punë pra këto prej të cilave njeriu përfiton edhe pas vdekjes. Këto janë prej gjurmëve të mira që lën njeriu në jetë: sadakaja rrjedhëse. Për shembull, të ndërtosh një urë, të mbjellësh një pemë, të lësh një pronë vakuf për shembull, apo të ndërtosh një xhami, apo të bësh çfarëdo lloj vepre të mirë, prej së cilës përfitojnë njerëzit edhe pas vdekjes. Kjo quhet sadaka rrjedhëse. Dhe të shkon shpërblimi i saj edhe pas vdekjes. E dyta është dija prej së cilës përfitohet. Përfitohet edhe pas vdekjes së njeriu. Për shembull, nëse dikush harton një libër të dobishëm që bazohet në Kur'an dhe në Sunetin e Profetit sallallahu alaihi wasallam dhe përfitohet prej këtij libri edhe pas vdekjes së tij, ky njeri do të marrë shpërblim të madh tek Allahu i lartësuar. Se sa njerëz që ta lexojnë librin, për sa njerëz që të përfitojnë prej librit, hartuesi i librit, përpiluesi i librit do të marrë shpërblim. Dhe dietarët e ummetit ton marrin një shpërblim shumë të madh, për shkak se ata janë bërë shkak që ne të mësojmë fenë e Zotit. Ata nëpërmjet librave na e kanë bërë të mundur neve që të njohim fenë islame, të njohim fjalën e Zotit, të njohim dhe hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Po kështu, nëse bëton një libër dhe libri lexohet edhe pas vdekjes, do të marrësh shpërblim të tillë. Nëse u mëson disa ve fejnë islame, e këta u mësojnë të tjerve, do të marrë shpërblime njësoj si shpërblime që do të marrë në nxënësit e tu, apo personat që u ke mësuar fejnë islame. Se profetis sallallahu alaihi wasallam thot: "Men da'a ila huden, kane lehu min el egri, mithle u gjuri men të bia, la jenë kusu dhalike min u gjuri him shej'a." Ku shifton njërzit për në uzim, për në rrugët e khejrit, do të marrë shpërblim. Njësoj si ata që e pasojnë atë, duke mos u paksuar shpërblimi pasuesve as pak. Për në qoftë se bëhë shkak që një person të pranojnë fen islamë, të mësojnë mësimit, ullëzimit e fes islamë për e teje, ti të marrë shpërblim si njësoj si
shpërblimi që do të marrë ai, duke mos u paksuar shpërblimi i tij as pak. Dhe nëse një gjë e tillë ndodh edhe pas vdekjes tënde, për shembull, nxënësit e tu i mësojnë të tjerët, pas vdekjes do të marrësh shpërblim sipas hadithit profetit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë pra dija është një gjë shumë e madhe, shumë e çmueshme, ka një vlerë shumë të madhe. Le t'i kushtojmë rëndësi dijes fetare, dijes e bazuar në Kur'an dhe në Sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Një hadith tjetër që përmend autori është thënia e Muhamedit alaihi salatu wassalam, "Bellighu anni walau aya, wa hadithu an bani Israila wala haraj. Wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min an-nar." Transmetoni nga unë qoftë edhe një ajet. Tregoni rreth ngjarjeve, ndodhive apo rrëfimeve të Benu Israilve, të cilat quhen Israiljat, se nuk është gjuna. Dhe dijeni se kush gënjen ndaj meje me dashje, letë përgatis vendin në zjarën e gjehenemit. Zotin e ruat. Hadithi përmban tri fragmente. Fragmenti parë, belli guani u lev aje. Transmetoni nga unë qoftë edhe një ajet. Edhe një ajet Kuranit të mësosh njerëzve është gjë e herit. Dhe ky është urdhër. Mësoju një njerëzve qoftë edhe një ajet. Po si mund të mësosh njerëzve në qoftë se nuk i ke mësuar? Duhet fillimisht të mësosh vetë, e pastaj të mësosh të tjerëve. E dyta është tregoni Israiliatët, lajmet e Benu Israilve. Në fakt, Israiliatët ndahen në tri loja. Lloji i parë janë gjëra të cilat përmenden në librat e iftarëve të librit të hebrejve dhe të krishterëve dhe janë konfirmuar në Kur'an dhe në Sunetin e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Këto mund t'u tregojmë njerëzve pas një farë problemi se janë krejtësisht vërteta, janë vërtetuar në Kur'an dhe në Sunetin e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Si për shembull shumë tregime, tregimi Musës, tregimi Isës e të tjerë janë përmendur në librat e tyre, por janë përmendur gjëra të ngjashme edhe në Kur'an, edhe në Sunetin e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë përderisa ato që përmenden në Teurat janë konfirmuar në Kur'an apo Sunetin e Profetit sallallahu alaihi wasallam, nuk ka ndonjë gjë që ti tregosh. E dyta janë gjëra të cilat përmenden në librat e tyre dhe janë përgënjeshtruar nga Kur'ani ose nga hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra Kurani ka hedhur poshtë. Atëherë nuk lejohet që ti tregosh, vetëm nëse ke për qëllim të tërhequr vëmendjen njerëzve që të mos merren me tregime, ngjarje apo rrëfime të tilla, sepse Kurani ka hedhur poshtë. Pra ato janë sajesa ose gënjeshtra që gjenden në librat e tyre, janë ndërhyrje që i kanë bërë vetë ata me duart e tyre dhe Kurani ka hedhur poshtë. Që nuk lejohet të rrëfehen. E kategoria e tretë janë ato cilat as nuk përgënjeshtrohen dhe as nuk pohohen në Kur'an apo në Sunetin e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Në këtë rast lejohet tregimi tyre, po jo duke i besuar se janë krejtësisht të vërteta. Lejohet i tregosh, ndoshta për nxjerrë ndonjë mësim. Nuk i përgënjeshtrojmë, as nuk i përgënjeshtrojmë dhe as nuk themi që janë krejtësisht të vërteta. Themi Zoti e di se si janë. Janë të vlefshme apo nuk janë të vlefshme? Mund t'i tregojmë thjesht për të nxjerrë ndonjë mësim. Po ama gjithsesi nuk lejohet që të shpjegohet fjala e Zotit apo të shpjegohen hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam me israiliate të tilla. Dhe në fakt ky hadith i profetit sallallahu alaihi wasallam, të cilin po e shpjegojmë, muhaddithu an bani israila wala haraj, tregoni rreth Benu Israilve se nuk ka ndonjë problem, flet pikërisht për këtë lloj israiliatësh. Israiliatët cilët as nuk janë pohuar dhe as nuk janë mohuar në Kur'an apo në hadith e profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kush gënjen dhe profetit sallallahu alaihi wasallam, ndaj meje le të përgatis vendin e zjarrit në xhehenemit. Gënjeshtra ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam nuk është si gënjeshtra ndaj njerëzve të tjerë, sepse profeti sallallahu alaihi wasallam është personi që na ka kumtuar mesazhet hyjnore, mesazhet e Allahut të lartësuar. Dhe nëse ndonjëri thot, ka thënë i dërguari i Zotit, ndërkohë që ai nuk e ka thënë atë thënie, duke bërë një gjë të tillë me dashje, gjunahi i tij është shumë i madh.
ai si pas asaj që dhëtë profetit sallallahu alajhi wasallam përgatis vendin zjarë në gjehenemit. Sepse të gënjesh ndaj profetit sallallahu alajhi wasallam, të thuash atë që se ka thënë profeti me dashje, dhe thot të deformosh fen islam. Dhe të thot të shtosh në fen islam diçka që nuk është prej saj. Disa njerëz në të kaluarën kanë sajuar hadithe të cilat inkurajojnë njerëzit për të vepruar punë të mira, apo i paralajmërojnë dhe i tmerrojnë njerëzit nga veprimi i punëve të këqija, dhe kanë thënë ne nuk po gënjejmë kundra profetit, por po gënjejmë për të përforcuar atë që ka thënë Muhamedi alayhis salam. Por edhe në këtë rast gënjeshtra është e turpshme, është e shëmtuar, është e dënueshme. Edhe këta njerëz letë përgatisin vendin e tyre në zjarrin e xhehenemit, Zoti na ruaj. Nuk lejohet të gënjesh ndaj profetit sallallahu alajhi wasallam, qoftë për të përgënjeshtruar, për të deformuar, apo për të keq interpretuar ato që ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, apo për të përforcuar ato që ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam. Mjafton ajo që ka thënë Zoti në Kur'an dhe ajo që na është transmetuar me vërtetësi në mënyrë autentike nga profeti sallallahu alajhi wasallam, dhe nuk ka pse të bëjmë shtesa në fenë e Zotit. Gjithashtu kemi dhe një hadith tjetër transmetuar nga Ebu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu që flet për vlerën e dijes. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot: "Mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal-'ilmi ka mathali al-ghayth al-kathir." Shem dija dhe udhëzimi me të cilin më ka dërguar Allahu i lartësuar sot Muhamedi alayhis salam është si shembulli i shiut që bie në toka të ndryshme. Një tokë është tokë e mirë, tokë prodhuese, e thith ujin dhe pasi laget dhe njomet në uji mbin bim të ndryshme për cilave përfitojnë njerëzit, kafshët e kështu me radhë. Lloji i dytë i tokës është një tokë e cila e mban ujin si punë rezervuari ose si hauz, por nuk dalin prej saj bim. Nuk e thith ujin dhe nuk mbin në të bim. Edhe për kësaj toke ka dobi, sepse njerëzit pinë nga ky ujë, vadisin me të, pinë edhe kafshët. Lloji i tretë i tokës është një tokë e cila as nuk e mban ujin, por as nuk njomet apo ta thith atë. Uji depërton në të. Dhe nuk dalin prej saj bim, barishte, pemë. Kjo është toka e shkret, toka rënisht, prej së cilës nuk ka asnjë fardobije, që nuk jep asnjë fardobije, është tokë jo prodhuese. Kështu janë edhe njerëzit në raport me shpalljen, me mësimet që ka sjellë Muhamedi a.s. Ka zemra njerëzish të cilat e pranojnë të vërtetën, e zbatojnë atë dhe u mësojnë edhe të tjerëve mas e kanë pranuar. Dhe ka zemra të cilat e mësojnë përmendësh të vërtetën, u transmetojnë të tjerëve, por ose nuk e zbatojnë vetë, ose nuk e kuptojnë atë. Kjo është kategoria e dytë. Dhe kategoria e tretë janë ato zemra të cilat as nuk e pranojnë të vërtetën, as nuk e zbatojnë dhe as nuk e kuptojnë ato. Këta janë njerëzit më të këqij, Zoti na ruaj. Tamam se ato ka jo prodhuese. Atëherë shpallja është krahasuar me shiun. Ashtu sikur se shiu e gjelbron e gjallëron tokën, po ashtu edhe shpallja e gjallëron zemrën e njeriu, e ndriçon mendjen e njeriu. Ndërsa zemrat e njerëzve janë krahasuar me tokat. Në rruzullin tokësor ka toka të ndryshme, toka pjellore dhe toka që nuk janë pjellore. Ka dhe toka që mbajnë ujin. Po ashtu janë edhe zemrat, mendjet e njerëzve. Ka zemra të mira, të cilat e pranojnë dijen, e kuptojnë dhe e zbatojnë dhe ftojnë në të të tjerët. Ka zemra që thjesht e mësojnë përmendësh dijen dhe u transmetojnë të tjerëve, siç kanë qenë disa transmetues hadithesh, ose ka zemra të cilat e mësojnë dijen dhe u transmetojnë të tjerëve, por nuk e zbatojnë vetë, si puna e atij qiriut,
që djek vetë vetën dhe ndryshon të tjerëve. Në qoftë se njeriu merr dije, nuk e zbaton vetë, është si puna e qiriut, ka thënë një hadith profeti sallallahu alaihi wasallam, që djek vetë vetën dhe ndryshon për të tjerët. Dhe kategoria e tretë është kategoria më e keqe, që nuk ka asnjë farë dobije. As nuk e pranojnë dijen dhe as nuk ua përhapin të tjerëve. Profeti sallallahu alaihi wasallam, sikur se transmeton Sahel ibn Sa'd radhiyallahu anhu, kur dërgoi Aliun radhiyallahu anhu, kur i dha flamurin Aliut radhiyallahu anhu që të shironte kështjellat e Khajberit, i tha atij: I tha, inzil ala rislika, hatta, au infidh ala rislika, hatta tenfudha bisahatihim, hatta tenzile bisahatihim, thumme du'uhum ila l'islam, wa akhbirhum bima yajibu alayhim min haqqillahi ta'ala fih, fa wallahi, la an yahdi allahu bika rajulan wahidan, khairun laka min humri an na'am. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha: Eca vash derisa të dislokohesh para me gjithë ushtrinë dhe të gjithë mujahidët para kështjellës së tyre. Pastaj ftoi që të pranojnë fen islam. Dhe informoi për detyrat që do të kenë pas pranimit të fes islam. Se pasha Allahu, që Allahu i lartësuar të të bëj shkak për udhëzimin e një personi, është më e mirë për ty se sa devet e kuqe. Devet e kuqe në atë kohë ishin pasuria më e shtrenjtë, më e çmueshme. Kështu që nëse bëhesh kak sot që të udhëzohet një person në fenë islame, kjo është më e mirë se sa pasuria më e shtrenjtë që mund të imagjinojmë në kohën tonë. Se për shembull se një hyrje apo si një benzi i shtrenjtë që ka dalë në fabrika e kështu me radhë, ka shpërbim shumë të madhë. Edhe do të marrë shpërbim njësoj si shpërbimet që do të marrë ky person për cilin je bërë shkak që të pranoj fen islame. Atëherë lestojmë njerëzit e familjes, të fisit tonë, shokët, bashkëpunëtorët tanë, le t'i ftojmë në fen islame. E të flasim atyre për fen islamë, të flasim amën, butë, mirë, duke radhitur prioritetet, fillim me besimin Zotë, me besimin ditën e gjykimit, me detyrat më të mëdhaja, për shembull, në qoftë të se ai nuk njeh Zotin, do t'i flasë fillimisht për Zotin, për veprat e Zotit, për madhërinë e Zotit, në qoftë se ai nuk beson ringjalljen, do t'i flasë për qëllimin për cilin jemi krijuar, edhe për ringjalljen, për jetën pas degës, për xhenetin, për zjarrin e kështu me radhë. Në qovë sa arrinë që t'i besoj këto gjëra, pasat të fillosh me detyrat fetare. Nuk është kush që njëriju t'i zbatoj mësimet e fes një herësh. Mësoj ati gjërat më kryesore e më kryesore, duke filluar për shemën me namazin. Let falë fillimisht gjuma. Pastaj, let falë ndojë namaz. Pastaj, duke falë. Pes kohët e namazit, e pastaj tregon për detyrat e tjera siç është agjërimi, është zekati, është haxhi e kështu me radhë. Atëherë vëllezër, këto ishin disa hadithe të profetit sallallahu alaihi wasallam që flasin për vlerën e dijes.